Mirë se vini miq në Real People. Siç e shikoni dhe nga pamja, kam një panoram të mrekullueshme. E nisa këtu në sheshin e Kolovajzave, sigurisht është ai këndi i lojrave për fëmijë, me pamjen e gramozit nga pas që është i mrekullueshëm dhe përveç kësaj, i cili është i mbushur me dëbor, është kam mbledhur edhe tufën e reve atje, kemi edhe majën më të lartë. E keni pas meje në të djathtë. Duaj që ta nis bisedën këtu në Ersek me një personazh, një vajzë e cila nuk është e qytetit, por erdhi nuse këtu. Unë duaj që të takoj Adrianën. Adriana ka shumë për të më treguar. Ka bërë rrugë e shtigje të tëra, pa fund të gjata, të largëta, për t'i dhënë dritë kujdo rreth e rrotullës saj. Kështu që shkojmë bashkë të takojmë elektricistën, e cila jeton në Ersek, vazhdon ende të shijoj jetën e saj edhe të gjithë ajrin e Ersekës, pavarësisht se ka dalë në pension. Po besoj do ketë shumë për t'na treguar. Shkojmë ta takojmë. Mirë se të gjej. Mirë se erdhe. Si duket sa kohë pa takuar? Unë mirë në fakt. Po qyteti duket i gjallëruar sot. Po fundjavë. Është fundja. Ka dhe lëvizjet e... Ka dhe njerëz të cilët vinë nga zonat e tjera? Po, kanë vinë thjesht për një relax. Nuk është se është boshatisur Erseka? Fare jo. Fare jo. Ti vazhdon ende i qëndron besnike Ersekës. Po. Derisa jetova këtu do të betem. Unë e nisa prezentimin duke thënë që ti nuk je një vajzë e Ersekës. Jo, nuk jam. Se kështu më thënë telefon. Jo, nuk jam. Jam rritur në Tiranë, kam jetuar dhe në Tiranë pasi kam qenë në krye shkollën, po jam rritur në për qytete bregdetare më kështu. Ku? Në Sarand, Vlorë. Vërtet? Ke lëvizur për shkak të profesionit të prindërve apo? Jo, rritur në shtëpinë e fëmijës. Je rritur në shtëpinë e fëmijës. Përse, për cilën arsye? Mban mend? Braktisin nana dhe kaq shkurt, nuk duhet të flas më prapë tema sepse janë tema që të shqetësojnë. Është dhimbje, domethënë, ai zgjinim që psova unë prej asaj, dhe më thënë, me dashërinë më të madhe kërkova, me shpresën më të mirë për ta gjetur, por me ta zhgënjë shumë. Ti nuk e takove? E takova. E gjeta? Po. E njohë? Po. Nuk të pranoj? Ja. Po, besoj që t'ka bërë më të fortë. Të fortën e mora që fëmijëm, dhe më thënë, që kërë mësova që unë isha e tilë, duhet të përbalesha me jetën, sepse në momenti që të mungon nëna, ty të mungojnë shumë gjëra. Dhe thotë, të mungon dashuria, të mungon përkraja, mbështetja, kështu që në ato pamundësi unë u bëra e fortë. Kështu që duhet të përballesha, më mungon të dashuria, duhet të duaja të tjerë, si shte edhe një, unë mësova pastaj me këte intervaljete. Dhe tash më është bërë pjesa ime. Është bërë pjesa jotja. Nëse mund të të pyesme që u hap biseda, po besoj që do kemi shumë gjëra për të folur bashkë. Ti u braktise që kur u linda? Pra nuk është se ishe në një moshë, dy vjeçare. 6 muajshe. A, 6 muajshe. Ke qenë në cilin befotrof? Në fillim befotrof të Durrësit, pastaj kam kaluar në Pogradec, pastaj në Vlorë. Po origjinën tënde? Shkodra. Shkodrane? Shkodrane nga origjina e mamas? Mamaja, të baba e s'kanë ditur gjithas. Dëgjo, në qovë se me gëzimi më të madhë është si punë e asaj që ndonjë mund të shofësh në një lullet buku, me kënajsin e më të madhë në mund të veshtë, ako potësh, po ndodhë që kur i bjerë një të mirë. Kështu që kështu në të ka ndodhë me pjesën time, dhe më të me kënajsin, me atë gëzimi më të madhë, që po do përpichem të gjejtë diqka dhe ndërsa gjeta, nuk isha jo që pretendoja se të pak të bota ashtu e tregon, sepse nëna gjithmonë ashtë. Sa vite më vonë e kërkove? Adriana? Jo, me kam kërkuar gjithë jetën. Me kam kërkuar gjithë jetën, do më thënë që kërkuar kam sore e minë nësaj, por mu dha mundësia, do më thënë, kërkuar kam qënë 25 vjeqe kam gjithur. Përse gjithë 25 vjeqe dhe jo me? Sepse s'kisha mundësi. Nuk ishë, do më thënë, nuk ishë asë një lojë dokumenti për të vetëm emrin e nënës. Në momentin që nëna ka vajtur për të lindur, gjithë që ka është dokumentuar kjo. Por emër babaj
Emër babai nuk ka, sepse ajo kishte me dashuroa punësaj. Mhm. Gjë që e fsheu. Dhe, domethënë aty mësova që unë isha me origjinë shkodrane. Kur e takove, si ishte takimi me të? Takimi sa ishte i ftohtë, s'kishte pse më kërkoje. Unë kisha bërë këtë kapitull. Mhm. Dhe e takova edhe një dy herë të tjera, domethënë për festën e saj. Mos më takon, më thonë. Ta kërkoj vetë? Pa. Nuk e pyete më shumë për historinë e saj? A jo, nuk la... e pyete, a pikërisht edhe, kur e pyete që duhet të di kush është babai im i vërtet, atëre pastaj, më vuri kufi fare. Dersa unë, tha, të kam lënë atje, tha, unë s'kam dashur, tha, të di. Kështë që s'kishte me, që mund të kërkoje. Të kishte dashur, Adriana? Jo, me ato që tregoj jo. Unë abitem se si linde ti, thosh, se unë vje litarin dy gishtë të trash në barku, thosh, që mos kupton të njeri. Dhe unë i thash, ka për Zotin që ti jem gjallë. Dhe unë them faleminderit Zotit që nuk jam rritur po në fisnin e saj. Zoti ka dashur që po ti jetoj gjithandej, Zoti më ka bërë të tillë. Kishte e krijuar familje tjetër? Po. Familja tjetër e dinte, po. E dinin për të? E dinte i shoqi, nuk fëmijët më vonë, morën vesh gjithsesi tash më shekën mbyllur ky kaputu. Je më i qetë faktin që e gjeta? A ti shojta një kureshti, po. I ngjaje? Po, i ngjaja. Ngjaje shumë? Ngjaja nga pjese e syve dhe vetu mëve. Kam shkritu një poezi. Po? Kam shkritu një poezi. Kësë është e kureshti, kam për të jonën të të shohë të me këtë gjahë. Të më thuash me gojnë tënde, shto detyroj të mos më kesh më pranë. Që që vetë shpirti mund të pliste për atë që donde, por qëfar doja unë dhe qëfar i bruesh asaj ishin tjera dhe rethana. Ate kishe vendosur jeta një tjetër rethan. E ke justifikuar? Pa dyshim që po. Po ma më dhëmbi fakti, sepse ishte dopjo braktisje. Ma dhëmbi. Po ta dije kush ishte babai, do ta kishe kërkuar, do ta kishe takuar? Pa dyshim që po. Po? Po. Mendon që ai mund ta dije ekzistencën tënde? Po, mendoj. Më kam thënë që ka qenë një oficer, unë shpesh kur i shkonu në boshë të Sarandës për 3 muaj pushimet, edhe unë isha tipi që rria në përpem, dhe nuk doja të treguja që isha shpismis. Rria në përpem? O, shkoja që të haja fruta gjithë. Aha, shi ishe nga këto që shkoja dhe kapje, edhe unë. Dhe, nga këto që gjenë një bache, gjenë një frut aty. Dhe nëse roja do më shikonte edhe unë gjithë mund do merja në kanatire për shoqet, dhe mësosh, e kujtë e ti, unë gjithmonë do thosha, babi është oficer. Ndoshta, ka dhe një intuit. Me idejnë që do të mbrojët, pak të në kishe një dojë. Jo, mos të regoja ki isha ati, se do shkonte dhe drejtori, do më godiste. Bëja gjitha ato manipulit. Si ka qenë fëmiria jo të atë? Qiko, fëmiria me shoqërin ka qenë shumë e mirë. Mm-hmm. Pasaj, aspektet të tjera. Ka të pjesën e saj. Më thënë, qëfar ty të duhet, qëfar ty të mungon. I e rahur? Pa dyshim që po. Pa dyshim? Pa. Suhet në njerë sot në grije zëri. Atere në grije zëri për një trajtim shumë të mirë. Në të vërtet në kishim një trajtim ekonomikisht shumë të mirë. Pa. Por psikologikisht jo. Pse psikologikisht jo? Ati ishe, në më thënë, një luft për mbjetes. I mali do së ndonë dhe mbjet voglin. Në nësë ishim të mbrojtur. Mes midis fëmijëve apo mes mësuesve, mes edukatorët u alini natyrë që ishin më të mëdhenj. U alini kur ata iknin në punë nga puna, shërbimin do ta bënin ata që ishin më të mëdhenj nga ne. Nga fëmijët. Po. Kështu që si të tillë dritheshin. Jo do t'i zbatonim. Çfarë? Edhe punët e tyre. Edhe punët e tyre. Dhe në mos pasaj mund të dënoheshin. Dënoheshin ndonjëherë edhe pa ushqim. Në është më duke u gotit. Nga vetë fëmijët e shtëpisë fëmijës? Po sepse, kur ta jep të ajo, që ty të laje kapanoni, kapanoni ishe shumë i malë, ti nuk arje në kone e duhur të veje në ushim. Ajo, binte dreka e thosha i që ishme madhe, du maja përshma ushimin. Këto ishin. Ja thet mamas tënde këto detaj? Jo, nuk i kur? Nuk i mësoj kur nga dhe? Jo, ajo më tha mua ishe mira atje, tha s'kishe pëse më kërkoje në shpinë e fëmijës. Dhe bile ka qenë i pranishëm dhe qumi dhe e pa një kështu dhe tha, wow, në të quash në antik, të tha. Mund të të pyes, besoj që dhe ma japësh një përgjigje, por nuk e di se sa delikate mund të jetë kjo. Kur qaje ti, edhe kur mërziteshe, këtë thret? Kur isha fëmi?
Pa. Po emrin na nuk e thrisnim. Ne nuk thrisnim o mami, e ja. Se dinim. Ne ishim sorë të thrisnim edukatore, ose teta. Nuk ishim sorë me mami. Plem bajmando edhe kur kam vajtë në shkollë mes, me mos dhja se kur gocat shoqet e mija thrisnim. A erdi gjagji, daja, si dhja. Do më thënë qështin e familiaritetit, ne ishim në konvikt. Qartë. Kështu që do t'im sonim në kohën. Qërë është e i medaljone? Kjo është vazhë nga Biblia, ha. Që më është thënë në andër. Vërtet? Po, sepse Perëndia aq shumë e desh i botën, sa që dha birin e tij të vetëm. Lim, që kushdo që beson në ta, të mos u mbas, por të ketë jetë të përjeshme. Gjoni 3:16. Po, Gjoni 3:16. Kur fillove të besoje? Mund të them që kur pata vdekjen e djalit tim të madh, ishte Perëndia duke më folur. Dhe ndonjëherë dhe ato pa drejtësi që më bëheshin dhe ai një herë në pamë ka folur Adriano Moskifri, ki besim të Zoti. Dhe unë që ngrisha nga gjumi dhe thosha kush më foli, kush është ky Zoti, sepse ende ishim të panjohur. Por Perëndia ka një proces rrugë, deri sa më si edhe dhe kam 20 ditë që. Hapim një derë tjetër bashkë. Këto dhe, po. Është në kjo fakt vendi punës. Është dera e institucionit ose dera e zyrës që ty të ka mirëpritur për shumë vite. Atëre. Edhe në fakt dera që ne do të ishte fillimi i bisedës tonë. Po, nuk e prisja fare që fillimi i bisedës tonë do të ishte po. Ajo që thoja që ta përmendja. Po, duhet përballim edhe me gjërat që nuk dua. A ndonjëherë gjërat ti merr çadrën edhe të der dielli. Po, gjithsesi. Është vërtet. Këtu kam filluar me manovrimet dhe me defektet brenda në qytet. Më pas pastaj kam kaluar në qytet. Po këtu ishte vendi që mblidheshim çdo mëngjes. Ju mblidheshit të gjithë elektricistët. Po të gjithë elektricistët. Të gjithë elektricistët bëni takimin e parë këtu. Takimi i parë. Kjo ishte, si më thon, zyra juaj. Kjo është zyra që ka qenë për vite të tëra. Kjo ka qenë. Kjo ka qenë. Edhe kur ke filluar ti si elektricista? Umër 98-ën. Në 98-ën. Po. Domethënë mbazë demokracisë. Mbazë demokracisë. Fillove. Atëherë sepse më pak nuk më jepni këtë punë. Është e vështirë, është e vështirë, është e vështirë. Të thonin që ti ke dashur gjithmonë. Unë kam dashur sepse në fund fundit po pse elektricista? Kishe studiuar? Po, kisha studiuar, po. Pra ti kishe studiuar për elektricista. Elektricista. Po. Dhe nuk e zbatove deri në 98. Deri në 98, por isha aq këngulse, thosha. E kishe me pasion? Në të vërtetë? E kisha sepse unë gjërat e mia, çdo lloj pune i bëja vetë. Nuk është se ja kisha frikën. Do me thënë edhe gjërat në shtëpi, ti e regulore? Po, zbeshtja. Prizat e këto, për para se të filloj e punë, fjas. Po. Gjithmonë. Wow. Dhe hapi parë, ku kam filluar punë, ishte pas 18 vite që kisha bërë shkollën. 18 vite, i kisha e harruar gjërat e këtë? Jo, po më vini në kujtes. Të vini në kujtes. Po më vini në kujtes. Vije këtu. Me qërë ka qene mbushur kjo zyra juaj? Atëre, kishim skemën e qytetit. Kjo është skema, kjo këtu është skema e qytetit? Fabrika, frigoriferi. Kjo është e qytetit. Spitali. Po, spitali janë kabinat këta. Hoteli. Po, kabina. Katërkaqi. Katërkaqi. Wow. Po, janë fabrika miellit. Po, fabrika miellit. Të tëra janë kabina këto të shënuara dhe këto që janë kështu, këto që janë kështu, këto janë kabinat. Mi tregoj pak tani, këto janë kabinat këto? Po, këto janë kabinat, kurse këto janë shtrirjet e linjave dhe të kableve poshtë në tokë. Po këto, të rumbullakat? Këto janë stopet. Qërë do me thënë stopet? Që ndronë, dhe aty është stop, do me thënë shkon fitri, dhe aty është stop. A, dhe aty dalon? Po. Oke, qërë të duhet të dishtë tani nga kjo? Në momentin që unë thashë që në fillim që kishim manovrimi, duhet të dije që e zëmë se kabina e fabrikës mjellit ka defekt. Këtë do stakoj unë, se nuk mund të stakoj tërë qytetin. Janë dy fidra, i themi 4 dhe 10. Ku bje kjo? Bje të 4. Në regu, ja pudrin, ma stako 4. 10 le të rinë në punë. Sepse janë gjithë të kabinat të tjera. Dhe gjithë kjo pjesë e qytetit që është e kadra, gjithë kjo pjesë... Po, stakohet. Stakohet. Stakohet në momentin që stakohet edhe kabina këtu, linja takohet për sëri, edhe kjo vazhdo në punim e qëfar ka. Sepse ka e që tensionit. Po këtu duhet bërë një prezencë. Ato janë numrat e telefonit. Numrat e telefonit. Po. Po këto, kanë qënë... Ato janë këmbalecat, këto janë këmbalecat. Në atere.
Këtë janë këta mbalesat për të ngjitur në shtyllë? Po. Ua. Vendoset këmba këtu. A, unë duat ma tregosh këtë, sinqerisht. Ja, hajde këtu. Ta bëjmë si në shkollë. Në momentin më të parë, të provonte profesori të lidhje këmbalecat, po nuk i pje në shtyllë, ishe me rezikshme të ngeleshe në praktikë se sa në klasë. Do me thërë nuk duhet të humbje praktikën asë njerë të ambetit. Praktikën të arroje do të hip të mësusi, do thoshte hip, por në qëse nuk hipon, e ketë ngelur dhe mund të ngeli edhe klasën përsi. Ishe ngelur në klasë sërish. Sa vjetë që i ke hypur ti këto për herë parë? 16 vjetë që i gjysë. 16 vjetë që i gjysë. Këtë se mos bënë i takim këtu? Jo, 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 mos këtë një rakë. Dhe të akuzë unë këtu, a? Po. Jo, e ke vënë keqë. Që? E ke vënë këtë praktikën kaltë. Atere. A nga ana tjetër? Jo, jam mire ke ashtu. Oke. Kjo do të rikë shtu. Pute këmë këtu, do të rikë si qafë. Një sekundë. Po. Ta shërëngosh sa më fotë. Oke. Ka ndodhur ndë njëherë që të të shkëputet në majtë të shtyllës? Më ka ndodhur. Të ka ndodhur? Më ka ndodhur, ku kam qënë të lira, po. Ua. Si a bërë? Jo, më, ke ripin e sigurimit. A, okej. Qartë. Po, kjo është edhe vendose në përshtyllë. Duhet fote edhe këto, a? Në skatja, kjo është një shëmbur. Dhe gjithi ideja është që ti këtë gjënë duhet a kalosh... A, po, kjo ku kalon në shtyllë. Tani, ku kalon kjo në shtyllë, nuk mund t'a bësh këshu, por do t'a bësh këshu. Që kjo më bështetet në shtyllë dhe kjo kapet e kështylla. Skitch? Po. Oke, e kulta. Dhe kemi dhe ripin e sigurimit, që në momentin që ti të ndohë, oke, jako qënka. Në momentin që ti të ndohë, përshë më shkau kjo, kjo është ripin sigurimit që ti të mba në shtyllë dhe nuk të lë të biesh ose dhe të kthesh. Kjo është gjë e mirë, sepse dhe nëse të zëte ka tension, kur të zajo do të flak tutje, kurse kur të mban kjo, në shtyllë, të mund të tjepe trupi këte, por nuk bie. Të ka ndodur në njëherë që ka zënë? Asë njëherë. Që më ka zënë, po. Jo në shtyllë? Jo, ishe centrali, ishe në një gjë fort, ishe t'ishe dobet. Ishte linje dobet? Linje dobet. Dhe të zuri korendë? Jo, jo, t'ishe e provoba me dobet e kaqë. Këtu sjetë kjo foto vjetë? Jo, jam pura ta të zhvonë, nuk dalë. Jo, po që mund ke di, se ti ke qeni nga gratë këtu. Jo, në regu, bëjë, ata kolekte mi janë. Ka qenë duke luajtër futbol? Po, los një futbol. Po ju, nuk përfshjeshit fare? Jo, jo, më qenë dhe los me bura fare. Përse? Nuk. Si nuk përqenë me të duesh me pare? Pak më duesh të punoj, ja. Aha. Po, edhe të los, se bërë në përma. Po, të ka kare gjukuar? Kush, jo, tjesh, unë si e fare logarit dikujtë. Gjerat që duat i bëj, bëj. Gjerat që duat i bëj, si apë fare logari askujt. Po të kam paragjukuar? E ke ndjerë një loj paragjukimi? Paragjukim këtu, po. Sepse në qofë se ti e grua, nuk duhet flasësh. Dhe unë i them, në qofë se unë jam grua, nuk umar leje juve për të folu. Sa kam arritu, duhet të dini një gjë, keni ardhë nga grua, e shërbeni nga grua, dhe këdoni të sundoni grua. Su vjen mirë nga mendime. Su vjen mirë. Pse, ndje që burat donin që lëre ti, Adriana, se kjo nuk është fund për të. Po. Ta ka thënë? Po. Po si ke reaguar? Të ka ardhur mirë? Jo, unë nuk kam thënë këshu. Kur unë nuk kam kohë e mjëve, përse mi qanë i halën? Qërë kemi këtu tjetër? Kjo është? A, është këtu kemi të mbrojtjen. A, këto janë sigurimi teknikë, është reguloria këtu. Shishi. Reguloria, dhe më thënë, kur bje shokun në tension. Sa vjetër është kjo? Kjo duhet shumë e vjetër. Dikush është duke e ka... është prekur teli, mi baj nuk mund të prek teli dhe dhëtë shikoj mos ka lagështir këtu. Në që ose ka lagështir dhëtë bëj dhe hapi par në shdo loj rethane, dhëtë rrim e një këmë mos për cilve, sepse themine hapi. Ke par zogun ati në shtyllë? Në shtyllë. I ka këmë bëtë më të hafërta? Pa. Kështë që nuk e bënë qarkun për të zënë korendin. Sa me i bashkuar, aqë më mirë është për mosu për cilë. Pra, zogu qëndron me një këmpë në njëherë. Me një këmpë, po. Edhe ne me një këmpë. Dhe të qëndroj të heqi telin dhe është... Pra, ti duhet qëndrosh me një këmpë të heqë është telin? Po, edhe mos e ullësh këmpë për të bërë, sepse të betë qartë në të korinë. Edhe nëse e këpuc? Po, edhe nëse me këpuc, akoma më mirë. Të ka ndodhur të përdorësh në njerë këtë situatë? Ja, me marri masat. Po, more masat nuk vjen në këto situatë. Nuk vjen këto situatë? Ja. A të ka ndodhur që të gjesh lidhje dyshe, si që bëheshin dikur,
në këtë Shqiprin ton? Kur ka filluar pun. Kur ke filluar pun? Dhe me bukur a ishte. Ke denoncuar? U a hikja sa hatë dhe u silja të tjerë. Dhe më thoshin, mos e bëj se dhe njerë kishe dhe që ngrini zari. Dhe unë më thosha, të mbeten mi miq, se njemi. Të çështje punës drejt. Të çështje punës nuk i kam lejuar as vetes, as dikujt tjetër. Asnjëherë. Jo. Nuk. Është më mirë të t'jap nga xhepi se sa të them, shiko, bëje ti këtë se ta jap un favor. Kjo nuk është favori. Kjo është një vepër e keqe, nuk. Por nëse ti thua unë se kam bër, kush e lejonte që të ndodhe? Apo ka pas elektricistë të tjerë? Shiko, ka pasur, nuk pak nuk kur kam filluar punë, atëre lëvronte ajdu të laku, që vidnin, unë i gjesa hatët për mbys, edhe i merja i fiksoja të tërë, dhe më thoshin, jo, lere ka për filani, së më duhet fare, jam unë këtu, me për këtë përgjigje mu. Si vidhet energjia elektrike, mi qëra fjalla? Ja, më thuajnë qik. Me thëmë drejtëm, duhet jemi ajdute në këtë mes. Po, unë i gjeja që vinin ato filmat negativ që kanë qenë. Si, se si vinin filmat? E, po kanë qenë sa hatët e parë, jo këto. Okej. Dhe ishin me filma? Ato, nga ato filmat, edhe u bëni një prerje ose një gjilpar. Ato kanë gjetur. Por unë edhe shpesh ku më thoshin që si videt, edhe unë më thosha, mos, vetëm për të vjetës dua. Se pranoj vetes. Po jo qartë, por nuk duhet ta dish se si ta bësh, se ti besoj e ditë? Shiko. Një elektricist e di se si mund videt energjia elektrike? Po, aty shim ka mënyra nga më të ndryshme. E kuptoj. Fote në duart në saat në momenti, shifja këtë mundër. Po, ma thuaj. Tani, dhe ja unë shikoja saatin. Po. Dhe unë qërë... është kjo vullak? Po, kjo është vullak? Po, kjo është. Në momenti që ajo vull ishte e cënuar, unë do i njoftoja. E kuptar. Vulla e cënuar. Do vinte komision do të kontrolon të saatin. Oke. Dhe si të tijë, pasaj të shikojsh se... Po, qërë bënë, duhet të ngushtosh në një vid, duhet... Në e lironin vida të ndërryrje, nga më të ndryshme. Lironin vida dhe aty s'kalonte. Po. Rryma kalonte, po ndërkohë nuk regjistrove. Nuk regjistrove, po. Êshtë dhe vështirë për një vajzë në atë kohë, ose për një grua në atë kohë që të ishte në një ambjent burësh? Shiko, fatë mirë, si ishë në basë në 97-ës, më më kagëluar dhe pishek për para syve. Gjatë punës të në? Po. Kishin këputur një linjë në një fshatë tutje Qafzezit, ka blushi, dhe ishte një rezervuar. Dhe ndërkohë unë saj kisha reguluar dhe po këthesha. Dhe të dilja një gjade për të ikur në vëndin tim. Dhe në një moment, ndjeva që fshikulloj, dhe më thamë bërja të shumë në qiu, po... Shumë afer me të? Shumë afer, mund të një pëllëmlak. E kam dirë shumë afer, po nuk pas pishekun. Ndjeva shumë, pasaj kanë ardhur dy të tjerë që bënin qitje dhe ata kanë kërkuar të falur. Dhe unë i tha, atëre e kam kuptuar që ka qëmë fishek. Dhe thash... Ka kërkuar të falur personat që kanë qëlluar? Po, sepse unë kujtova se më tha, më falë që këputëm linjën. Dhe unë i thash, më po që farë bërë, i thash, unë betët, unë i thash, sa nuk arri të kthej shpinën, i thash, pa lenë në shpisë po vetë, i thash, unë betët, i thash, duke lozo, më falë, më falë. Staja, ta e nëzumë që goditëm po të kaloj shumë afer. Më dëgjova shumë, i thash, po se qarë ishte. Më bënë e kuptohë. Do me thënë deri në këtë lojnë vështirësi e flasë. Po. Fëmiria e vështirë e Adrianës e kaluar në shtëpinë e foshnjës, largë ngrotësisë së prindërve, e ka bërë atë më të fortë për të përballuar gjithë goditjet që i ka servirur jeta. Pavarësisht se një profesion burrash, ajo gjeti tek puna si elektriciste mënyrën për të shkarkuar të gjithë tensionin që prej vitesh mbart në mendje e në zemër, duke rrëfyer jetën e saj me një buzëqeshje që nuk e humba asnjëherë. Do me thënë, kjo rrugë të ka lidhur gjithë kohën, Adriana? Po, thuaj se unë mund të them që rrugë kam betu. Jo në kuptimin e keqë, se sa në kuptimin e të dalurit nga shtëpia në orën 6. Dilje në 6 të mëngjesit? 6 të mëngjesit, sepse më duhet të ecja shumë. A më ndolte që kisha dy fshatra e poj, po për t'i bërë, që të t'i fatë. Në ditë? Në ditë, po. Dhe nga njëri fshatë, dhe tjetëri ishin gogja largë, po gogja largë unë duhet të arja kohën, të pak të në të shkoja dhe në orën 5 në shpi. Dhe si të t'im në njerë e merja dhe pak bukë me vete që ta kisha, atë më shumua i dhja qënve. Sepse... Qenëve që ruan i baktit? Kopet të dinin, ata ishin më shumë qenë ku të duhet mbroje vete, nuk shu që usheu të mbroje. Të kanë sulmuar në njëherë qenë? Po, dhe më kanë grënë. Vërte? Po. Këndë një shenjë? Po.
Qen stani, e? Po, qen stani. Oh, ja. Të gjithë këtë? Këtu. Në qarë fshati ka ndodhe? Kjo në Kreshov. Në Kreshov, sa largë është Kreshova nga këtu? Kreshova për mbi Selenicë është 3 km. Që i kishe bërë në këmbë? Më këmbë. Aha. Barova... Gjatë dimrit ke qenë? Gjatë dimrit. Gjatë dimrit, me borë? Po, të borë kishte. Wow. Edhe në moment që unë doja që të gjeja një rrugë dalje, ata më përfshirë në dorën, edhe kështë që moqë në zvarë. Kushtë të rëgjë? Qëndë. Qëndë? Po më kapë në dorën, moqë në zvarë. Që të bërë, më bënë gjakë, vajta në një pua e lava. Po të tanozë? Ja. Si jo, mëj? Po, sa më kanë grëna shu, sa të vija unë dhe të lija punën. Sa ka qënë distanca më e largët që ke bërë në kombi? Unë mund të kemë bërë, dhe më thënë, telefoni im ka mbatur edhe 24.000 hapa. Sa i bie pak? 24.000 hapa? Mund të themë 30, edhe 35 km i kam bërë më kam. 35 km? Po, po. Shkon në një fshat më kam, shkon shpi më shpi, kthesh, do kthesh përsëri në ndonjë shpi që nuk e ke marë, nuk e ke gjetur, do kthesh. Plus pastaj që do i desh edhe nga muret ku nuk i gjen, sepse si silleshin qytetarët? Ja, mirë. Ose banorët kur të shikonin që ishe grua elektriciste. E pare punës kur ti vetë bën një punë, duhet jesh ti njeriu që ta kërkosh njeriu. Kështu që unë sillesha mirë sepse unë isha një punonjëse. Qartë. Do t'i respektoja. Kam etikën time deri këtu të mos futem tutje. Dhe po, e respektuar. Unë nuk jam shpërbyer mirë, edhe kur kam marrë rrugën më të ulët, unë prapë kam punuar shumë për kushtim. Mm-hmm. Punën se kam lanë, në çdo lloj rrethane, edhe me aksidentet që kam pësuar në kohë pune, nuk u dëm shpërbleva. Dhe më thanë, për shtetin isha dhe shtetin njerë krase kisha. Dhe deri në fund, jam përgjigjur punës me përpikë mëni. Të dëmë kjo? Shumë. Por në atë pak që më doli që sharake, në atë pak, unë duhet bëj fizioterapit. Unë sot po të më shikosh, unë jam me kozmodiskun brënda, që s'mund të eci. Dhe kur nuk thash që nuk mundem të bëj? Po pensioni sa të doli, sa vite punoj gjithë këto vite? Në elektrik isha gati 26 vjetë. 26 vjetë. Sa dhe një, një rogë 237. Dhe më thanë që kisha dhe pjesën e bujësis, kisha dhe derdhjen dhe të djerë. Ishe e pak nashur edhe me pensionin? Sepse edhe ku mbajta punën, më duhesht ta mbaja të punën që të paktën të mund të bëja edhe fizioterapinë, të mund të përballoja anën time që ekonomikisht ndonjëherë dhe nuk arrin. Ja ku jemi. Ndoshta nuk e kisha menduar ndonjëherë që unë nga Tirana do ta shkelja Ersekën pëllën dorës. 34-tat e kolonjës unë i kam shkelur më këm, muaj për muaj. 34-ta, dhe e dim pëllën dorës, në qofë se gjendja civile, ka njerës që si njo, si nje, unë mund t'i njo, sepse kam hyrë në shpite tyre, ja kam komunikuar me ta në kuptimin e fjallës. Këtë i gjuar historit e tyre? Janë rëfyrë të këtë? Po, janë rëfyrë. Janë rëfyrë? Po. Cile mund të këtë qenë historia me forë që këtë i gjuar? Ishte dikush që nuk ishte nevojë ekonomike për të paguar dritat, dhe ndërkohë djali brënda ishte smurë. E shikoj atë gruan dhe i thash, qa ke? Tot mua dhe nga presin drita sepse kështu kështu. Ma në telefon punojnë se këtu dhe i them që li kujdoja atë fatu se do viti s'il. I thash, mos ki me rakë se drita do keshri. Da jo, po që antë një me nga shri. Dhe i thash, qa ke? Tot kam djali së mua. Për fatë të keq, mua vetëm një portokale më gjende e një qantë. Futem branda, a i s'kishte ngrën asë një gjë, bozët i kishte plasaritura, dhe ajo e ama që u lumturua, aj shumë, sepse djali vjetë lagu buzën me portokale. Ka rimbi që ka marrë shumë nga njerësit. Po jam e lumtur që kishte njerës që kërkonin Zotin në dhimjën e tyre, dhe vetë Zotin bon që ne të gjendemi pra njerësve. Ti, ndërkon nga Tirana erdhe në Ersek, u dashurove? Apo ishe me... Ishte me mblesëri. Me mblesëri? Po kush ishte... Motra, lemos, motra. Motra. Motra e burit. Motra e burit. Ishin kota atere, dhe më thënë nëzdoj... Dhe më thënë dhe mblesëria ishte një basë ku ishte me sigur. Aha. Sëpse këshu ishin kota. Në qarë vitë u mërtova? Në 81-shin. Në 81-shin. Sa fëmi solën djetë, Adriana? Dë. Në kure nisëm bashkë intervistën, më the në një moment që këtë pjesë të Gjonit, 3-16, po. E ke
E ke gjetur kur humbe një fëmijë? Ka folur, dhe më thamë vetë fjala e Zotit më është drejtuar, dhe në një moment ishte duke fjetur. Çfarë ndodhi? E mban mend? Për sa i përket kësaj isha duke fjetur, dhe në një moment caktuar mund të ketë qenë ora 2 natës, në një ditë si u luta dhe thash, o Zot, sa dëshirë kam të dëgjoj. Atë natë, po më vinte fjala, dhe filloi zëri dhe po thoshte, sepse Perëndia aq shumë e desh i botën, dhe unë që përpiqesha të kthesha në anën tjetër për ta hapur syt. Dhe fjala vazhdonte, sa që dha birin e ti të vetëm lindur, për sëri dhe më vazhdoja, dhe më thënë, në shdo vargu përpiqesha të hapja syt. Ku mbaroi vargu, se thani, atëherë unë kam hapur syt. Dhe vërtet kam falenderuar Zotin, po me lotë në syt, sepse thash, kush jam? Kishe qenë besimtare më kur? Kishe qenë besimtare? Jo, fillimisht, kur unë kam pasur momentin e dhimshëm që më ka humbur fëmija i parë, Zotin më ka folur, po më fliste në këtë mënyrë që dhe unë nuk e njeja, po kur e shikoj vetëm në atë shqetësim aq të madh, sepse humbja e fëmijës është zhdimbje, do të thonë që kam bërë një poezi. Vdekja ka fuqi të shkatërrojë gjithçka, atë që mezi e ndërton gjithë jetën. Fuqi e pamëshirshme nuk të fal, atje ku niset, si thua do ndal. Ishte një poezi që ja dedikove djalit tënd? Po, edhe më thënë. Sa vjeç ishte në atë kohë? 14. Adriana? 14. 14. Më për këtë po, djalin e vogël? E kam, 36 vjetë. Sa vjeç ishte ai në atë kohë? Ishte 9 vjeç. 9 vjeç. Nuk i mbajtë rrobat e zisë? Për një kohë po, pastaj vetë domethënë djalim madhaur në qëtë i që. Qartë, djali i vogël? Jo, djali. Djali... Në gjumë, po. Në gjumë? Po, në ndër. Të doli në ndër? I që. Unë ndër të i shofë dhe i lexoj shumë mirë. Ka qenë një aftësie jote për një kohë të gjatë? Po, shumë. Bile... Fletë komunikon me të në ndër? Kur e do, betë. Po, nuk prezë, në më thënë që thjesht në andër të komunikoj, sepse unë mund të qëndroj dhe neshti dhe jam duke komunikuar. Në një moment, mund të shohë fotografin, ka kujtime, kjo është komunikimi. Për sa ko ke folur me të, për sa ko e ke parat të në andër? Po, bërë në vite, po tani që ishte data 11 nëndor, që a i kishë lindur. A, për ditën e ti lindur? Po, pata një ko që... Ndenja bashkë me të në shtëpi në kuptimin e fjallës edhe. Që është ta? Jo, ishte mënyra me mirë për të kujtuar gjerat e ti dhe ndoshta dhe unë për të nxjerat të pak në lotë. Ke qënë shumë e lidur me të? Po, shumë. Jashtë masë? Shumë ishte i pari. Si e kishte quajtur? Erland. Erland? Shumë i lidur. Qarë kishte qef që të të bëhej? Doktor. Doktor? Po. Po pse doktor? Ishte pjesa umane e zëmës të ti. Sepse shikon të shpesh në njerë që dhe unë ndikmuaj dhe tosh, më bëndi këto doktor të që të rritu afrë tosh. E kishte me merak të pjesën? Po, shumë. Kujti në gjande? Në karakter kishte nga unë, kurse në fitur në gjisa tjatit. Tjatit? Po, tjatit. Po me të vlajnë si e kishte lidhja? Shumë mirë. Shumë mirë? Shumë mirë dhe i vlaj dhe sot e kësaj dit e thotë nëse do të isha bashkë me të, po të ishim ndryshe. Kjo ka qenë dhimbja jote më e madhe? Ma, pa dyshim. Adriana? Pa dyshim. Shiko, në një moment të caktuar, në njerë të vdekur, zëmë vandin e tyre dhe janë qetë. Të gjallët fuaj. Qëfar Zoti ka dhënë dhe qëfar Zoti merë, nuk jam mund. Po pengje nga anë jote ka? Për deri sa, jeta shkurtojt në mes, ka shumë pengje pastaj. Për shambull? Ka momente për shambull që unë dua të rinë dhe ta. Ka momente, kështë që është pengë në të rish vetëm me të? Po. Ishte njeriu që të përqafonte shumë, ishte shumë i dashur? Po. E bëre dot atë të lumtur deri ditën e fundit? Un kam dhënë më shumë. Sepse çfarë mua mungoj kur nuk kam dashur të mungoj fëmijëve të mi. Më than. Te ka ta fëmijë unë përmbusha, mungesën e nënës time. Dhimbja e humbjes së një fëmije është e pakrahasueshme dhe nuk mund të përshkruhet me asnjë fjalë. Zëri Adrianës teksa flet për ngjarjen që i ndryshoi jetën tregon gjithçka. Pavarësisht se në Zot, ajo gjeti shpresën e gjithashtu mënyrën për të qëndruar gjithmonë në kontakt me djalin e saj të dashur. Pengjet janë këto që të paktën këtu për shembull në këtë qytet
Po të shikosh këtë bashkin ka shumë njerëz që mund të vende kërkojnë pjesë mendimës. Mua edhe nga shtëpia fëmijës më ka takuar një banesë dhe unë nuk e kam marrë. Dhe nuk vete kur për shumë që unë të kërkoj, më thanë, unë dersa jam në gjendje të përballoj, kur nuk kërkoj. Por të respektuarit si njeri, sepse unë këtë qytet i kam dhe. Kam shkruar 4 libra, 5 fare. Në emisione televizive ku unë kam dhirë traditën e kolonjës, duke punuar fort në këtë qytet, duke nderuar këtë vend, dyshim që kërkon dhe njërë, pa dyshim që pengësh. Nëse të takon, qërë këtë keqe nëse të takon? Realiteti është ky. I drejti, i vërteti, i menquri, nuk pinë ujë sot. Budalaj dhe servili është më në kryet podiumit. Të të falenderoj që e bëm këtë rrugë bashk? Pa tjetër që po. Nga... Vëndi punës, kabina elektrike. Nga kabina elektrike. Ti nuk je si ajo... Se deda ka qenë një personazh djalë, po ti e deda... Kove moderne. E kove moderne, ti e deda vajzë. Nuk e di nëse ta kanë thënë këtë më përpara. E lexova diku. Unë të falenderoj shumë, Adriana, që ishim bashk. Ka qenë një intervistë shumë surprizuese, por mendoj shumë e vërtet, edhe shumë reflektuese për këdo që nga kanë ndjekur, edhe në fakt dua që të falenderoj Adrianën për bisedën që pati pa doreza, ashtu si të gjithë personajët në fakt që vinë në emisionin Real People, janë me mua, janë me ju. Takohemi përsëri të shtunën që vjen, mos harroni si gjithmonë të komunikoni me mua nëse keni një personazh interesant, ashtu siç bëhet për Adrianën, që më thatë se duhet vija ta intervistoja, të mund ta bëni edhe me personazhe të tjerë. E mbyllëm intervistën bashkë, takohemi të shtunën që vjen në orën 18:00. Ciao. Faleminderit nga Ersika. Për të mos humbur asnjë prej intervistave në Real People, bëni subscribe në kanalin e Euronews Albania.